Po i thojmë krejtë shukuzve që janë të nakëshyrë, po, me natyrë, të këti momente. Në të zërë për dojnë, në në gjashtin, në gjashtë zërë. Jo, për dojnë s'ma, po më në galdu se a me ndëni që sot kosh është një të vërtet, me që të vërtet. Okej. Okej, kosh, ka pas shumë komente në fotografinë në pytjen që e kemi postu, disa për i tyre i ledzu ma heret bashkë më shpetin dhe kilin në në horor. Që në ronë syrë që pa shumë prej komenteve cile të thëshin që nuk ka shushni të vërtit, ka më shumë së të shushëri për interes. Po, e që edhe po bajtohna me... Po bajtohshë dhe tja? Po, me këto komente. Do më thonë... Që nuk ka? Po, që nuk ka. Më shumë... Lumë ata që kanë, fakt, kanë një shokë... E, kështë nështë ta ma mirë me formullu. Kanë një shokë, kanë një shoqet që e kanë, që i besojnë edhe që duhen për një me pa interes. Pase që sot duke dhe gjafë shtirë. Po. Po. Që për shamë një dyja. E që na jena shumë e fatë. E të vre, po, në përsa e fatë e si si në shoqe, kjo edhe në qapën të full kesh për ty. Nuk i besoj më rëbërësh, Gjelina. Me fokë, apo dhe? Ajë që të mëni. Që ke përra kaj. Ok, piletëzojmë disa prej komenteve. Ok, a përna e tregën e për shumë vë dyja, qka e për një që që një vë dyja vetë tjetë e vërtet e veçantë? Edhe që e marrë din krejtë të shto që... Përveç momenteve të mira, që ndështa si ndodhi qka një lajmë i mirë, ose diçka me njëherë, ashtu e rëpemi, ndojmë një nga tjetërën, natërështë edhe kjo pjesa e gjithë të shqetësimi edhe gjithë të problemi, sot do ma të vugët që e ki, me ndojmë e dikane dhe një farë forme, nëse jo me gjendë do një zhjide ose me të ofru, paktën me ta ofru kujdesin edhe me ullë vetë do gju edhe me ndje bashkë me ty që fa do qofta jo. O për ndyshen nuk kena kalu vëqë momentet të mira bashkë edhe kër kena pas momentet këshia ose kër jemi kon keq, jena kon ofën jena tjetërës. E po më duket, mi ndo qoftë për diqëmërin, qoftë edhe sandë nështë ta ma private ose familjare, qka do qoftë, është momente këko e konsiderën nështë ta qatë personë ma shumë si si të familje, se sa ndështa qëshërisë edhe të bjen men për të me njëherë, me ndalë që u gëzimin, që u të i drejmi. A e gjelozojnë për shumë burat njëna tjetërën kështë? Jo, unë e zëzot i ka njëherë dhe sa ma zëjmë të me vjusën një të folja. Oke, e kam kuftu e vata. Se më pësu që me vjusën në nësa folje. Interesant, do më fanë. Kjo është shëshëria që e këna kriju në punë, edhe për mes ambienteve të punës, naturisht se edhe unë edhe Gjelina po ashtu kemi edhe shëshëri jashta punës, që e konsiderojmë njajtë. Okej, anje interesante, këtu ju uroj të keni shëshëri sa më gjatë, në pak bona i gare fillim, po... E di me kumë. Po e shoni një komend të pajtime, që pas ka thonë vishte anje edhe pra pashtesën arë. Armeq. Armeq. Që kështë ma shumë ki armeq, të tha meq. Shumisa prej komentuzve nuk kam botag, anim pëse në mpytja ka qenë që jo mjo botag kreqës një stjuj, po ka po asë disa prej tyre që i kam bo, edhe disa që jëmë përgjith veç me një jo, ose një po. Pa të bërë, dha pas ka komentu shumë pak, edhe i ka komentu shumë që e vetë një mëre. Pas ka kriza, ne i mandej qatë. Ju sot s'pa mellë, sepse jemi arë në një kohë interesi. 1%, heq ma shumë, ka thonë Islam Pacolli. Po, dikush pas ka thonë se vdaj i hajdare, po nëse je vetë mik i vërtet për dikën. Mirë, bon për qenë. Oke, kemi telefonusin, mirë më nxese. Mirë më nxese. Me kam po fjase? Me Luan, që kënëshka. O, Luan, që shisër? Mirë, pas në dhe. Sa me disponim, zgjosh mërë, Luan. Interesant, da. Përna vjenë mirë që kemi shikus. Gjështë për mirë njësë të dinarë dhe për e ditë ma shumë jetë. Oke, të shje sajtë mirë që inke, po kështu me shëndet të shje. Mirë, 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 falë. Oke, përna vjenë mirë. Po besoj pytjen vetë sege, po? Po. Qa në mendimi në kia, ka shëshëri të vërtetë sajtë? Shumë pak, po po ka. Shumë pak, por ka? Po po ka. Oke, hajde te përsham unë sa meq, ose sa shoqit vërteta e ki në rrethën të antë? Për rrethën me tante, kam vetëm një. Për edhe si dhe thëmë të ka shumë pak. Vetëm një? Po, që në përgarë një atërë. A rrësë si të balit.
Valoj, po të prajnë. Ok, të regona pak për raportit që e kimet, ku je njoftu, e, jemi, që shështria juj? Kolik pune, po kam pilu një pun për kamë që nuk e kam njoft mirë, dhe si person në është gjinë shumë, adhe, ka përka, dhe ka njoft person, dhe aty ka linde e shështinja jo, me vlerësu një tjetën. Që sa vite kene shështin me zvete? Kemi që 3 vjetë që punojnë bashkë. 3 vjetë. Që ngini paka shumë se me Gelina. Një vjetë ma shumë këtu. Pa lidhe. Në lidhe të që punë në bashkë, për e ashtë punë në të të duhet të jemi në kontakt vazhdu shumë. Oke, dhe pas punës, rini bashkë, vazhdo një shëshrin? Në prafë, prafë, vazhdo një bashkë. Oke, që ka ndodhë me atë shëshrin që e ke posë para këti? Së të që me thonë, zhgënjet njëre shumë fejtë dikuj, dikuj që kur ma shumë dikje nevoj, ta këtajnë shpinë, në që të jo këptan që nuk janë asë që shtojnë. A ndonë ndështëta për arsye që dikur edhe formuar si personalitet edhe kuptojnë që ki tjera synime ndështëta edhe i arrinë minjof njërës ma shumë? Borët, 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 njërë i të formë për e të pejvetë, me nësë që pjeti, me nësë që janë tjërë, dhe që nuk janë tjërë që pjeti. Do me thonë, shëshni të shkullës filore, ose të mesmës nuk kima, që ka i ke përës? Jo, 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 zëtë ja. Jo. Të të me ka marrë rrugën e vetë. Faleminderit shumë, Luan, që na telefonove më sëtë. Tëngë, tëngë, ditë mirë. Do me thonë, e përmeni shkullën filore, dhe mu vishë më rarë men, Aulona, shku që aja me ngusht, që kam kërira në hanë për i shkullës filore, për i para shkullores, o arë prej Gjermanisë, o dhe ajo u konë pak ma e shkurt me trëbë, unë ma e gjatë, në atë vakë. E mbrojshë, a? Po, edhe të unë konë mu të kësi që ke jenë. A ti një të moshë, me shë. Po, të që ka u sëllë, shë. E kje dhe sot që që? Nuk është që kemi shumë, nuk shihemi shumë shpesh, po nështë a shihemi më ledhe me njëhen vjetë me shëshninë e fillores, edhe aullore dhe këmë, në vajtë që të gjatë. Okej, shëshninë e para. Po. Mande ishë po përmes me tjetër shëshni, në fakultet. Për dyshe qaj pas ka bo tag Angel-i, dy shok të tjetër ka tha një përshëndes me shtemi. Oke, unë e pash një djallë që ka që një fotografi me dosën e vetë. Më shkru një najsen. Do thonë këta e një dosat e gusht. Hajde që të. Pra pa. Qa, dy shok të ngusht. Këta janë shok të ngusht, që kam vendos me që fotografi në pytjen kë i kemi bo në Facebook. Poshk, ka i toazi, pas ka thonë mervete gashe, ka përmen shoqen. Bashk pas një bloku të marketingu në rubriken hashtag thirë, ku të gjithë shikuesit e të shtoqet, cilët janë para ekranit, munden me thirë në numërën e telefonit 049-68-160, edhe të nga tregojnë pak lidhjet e tyre shoqërore që i kanë për ndonjë shoqe apo shok të ngusht,
që kanë vite e vite, që i besojnë, që qajnë hale dirte, gjithashtu edhe... Ose edhe që se kanë mua, ka pas, po ju ka të shoqnia, që kjo, që kjo, që kjo, që përvoj tjetës ty që e kene pas në shoqni, Ferrane, gjithmonë e kene poshtë ekranit, numrin, kështu që... Po, përveç në numrin e telefonit, gjithashtu edhe në Viber mundeni me na... me na telefonu. Po, shumë lezu edhe ndë një koment. Dhe dhe sa të kemi na i telefonuës. Po e shojmë që Agimi, pas ka bo tag dy dosat e vetë, edhe ka thanë dosat vërtet ju kam. Edhe këta ja kanë këti komentin. Edhe na të kemë dosat të vërtet shoku. Okej. Okay. Na i kemë thuj ligjet më të ja ka bo shoqja shoqës. Egzën toqje, pas ka thonë mundesh me bo pytjen, a ka njerës të vërtet? Jo, këtë për qësë po e po. E kemi telefonatën. Mirë më nxjesi. Mirë më nxjesi, Ardian Dipovica. A dhe një herë? Shënditja Ardian. Ah, ok. A dhe një po, a një mirë sene. Mirë, falim në deret. Jo? Mirë, si të damës. Ok, Ardian, që apo me ndojnë, a ka amis të vërtet sët? Po, ka, sigur e që ka. Sa amit shikite? Dhe ose tre. Qatë sa kini ju telefonus, qatë ka marrë me që? Qatë sa kemi na qka? Telefonus. Telefonus. Pas ke pas kohë të ke që me na i nje. Pas ke kohë gja? Dhe, qatë mi aftëm, po të jam të zemrës. Nuk anë e vema shumë. A, okej. Okay. Fatë kësë ishë pas ke ma pak se sa telefonus, të shtatë. Po, është e vëtik. Ok, të regona pak aki që si kundra, sa ne me ato dosat e tur. Që nuk e që një mirë. A kini kësi fjallë, kësi mua betë është me shoqin të anë, për shambull. A ja ullëshën ka një fjallë, kështë po thëmë diqka, a nëjësa. Me këta të ngushtit, a me këta gjonë, rejtën e gjonë a ngushtit. Me shoqin të anë, për thëtë, a për leo është në herë, a ju lëshën kundra, për thëtë. Po, shpesh, këtu e rritën e gjonë shpesh, po këtu e ngushtu jo. A ta mame për nara, jo. Këta ngushtit jo, se e shojnë sui, po më nëjë atak, që janë rriti gjonë i shushnit, këta zagonisht, apo të që është në tutën. A, oke, pjo kuptojmë këtë pjesë, nuk pas ka në arsye mos mi u kuptu. A ka me është vërtet për shamull të sajtë si pas juve? Po dhe ka, jam dy veç. Që jetë jemë dytë natës, ose jopë një jetë në kostyme... Po kështë përgjësi, po të përgjësi, o për shoqnin tane, se e kuptumë, po kështë përgjësi. Po një që ajë, po mëndaj në temar shemullin kem si mosër, një jetën përgjësë kënë është, pa ka shumë aja është varët një tipit personalitetit, o këtëm, po dikësh është ma introvert, dikësh është ekstrovert, o këtëm. Ja. A këtë varët një tipit personin, po në pare, shoqnia ngusht është aja shoqnia vërtet që këtëni, jo? Po që krija ku të shoni kundja, si kërë dje qita, që është keni edhe fot për gjithë kanë, a dhe që është mas pinës, partë të shkrinës, a më të një përkesh një të tjerë, a më këtëm. Hajde, po të falim dërojmë shumë që na telefonove, vazhdo me na një shikus të në kohën. Mas të je. Të në shumë ka një mirë. Produktive. Okej, po më duke të kena dhe një telefonu, se telefonin po ndëgjohë dhe rësa regjia Eli. Okej. Lexojmë edhe ndë një komend tjetër. Kush me lexojnë se unë... Hajde. Veç. A, sot, s'ka as kur s'ka me pas. Thjesht fasad mos, ka thënë Gjulcim Sulejmani. Nuk pas ka ndë një shak. Okej. E ndërsa bardhe, i ka për të tek shokut vetë, granitit, tëngë, me kesh. Okej, Rejfat Dema, ku ka thëmë pa tjetër se ka, edhe pse më pak se më herët, në kodëm e pashme. E kemi telefonuse? Mirë më gjese? Mirë më gjese. Me kom po flasem? Me, Petreqën. Petreqë, që shesët? Që e mi falim virës, jo? Mirë, falem dhe dhe që shë ke kalu vikendin? Mirë, vikendin, mirë. A ke dojnë më shëshnia, joa? Po, si zdasu njështë. Okej, Petre, të regona, a ki me shtë vërtit? Po, sam me shtë vërtit, më i me thonë që po. Okej, sa i ki?
Unë dhe i kam kështu mishë të vërtet. Dhe ta manë mishë të vërtet. Po. Pjesë veç janë pjesë e shëshnis. Që sa vjetë e keni shëshnin? Prej dhugë të kërin akoni, në rinjë bashkë dhe në kam mejtë shëshnia. Edhe vazhdoj në alo me konë shukë. Tregona pak për shembull një rast këndshëm që e kujtoni sa herë dilni me një kafe ose ko pletros edhe tash është pak problem me veç unë jo tip se okay. Se herë kena roste që vecin në kujtime tona që që në po më i me ndohë nëj specifik në rast po besoj i kimish familjar. Që është njëftume dhe familia ju i me ta? Po, ka me dhase, po këta nuk janë familjes. Ah, okej, okay. Nuk i pas ke fërzi. Okej, okay, Petret, nësë s'kime shtu diska tjetër? Jo, kam në qenë, veç shëshmi është të shë. Okej, okay. Falinderit shumë që ratë e lëkurove. Tëngë, tëngë. A kujtaj një këngë. Të erin këngë, të kujtaj. Hajde një këngë. Cilin ko? Gjiko e që s'një ashtë të shajtë që e gari për e frejnë. Okej, nësë s'kemi telefonu sënda, po e thujmë edhe njëre numre, 049-9-7-1-0 është numre, që mundremi nga telefonu edhe nga të regu për vojat e juja, ose a me ndoni që ka shëshni me shtë vërtet. Po. Sëtë. Për dyshe Muhameti, pas ka pan me që vërtet, ka diri të hynë në mes interese. Kur hynë interese në mes, atë e prishët në sija. Auror, disa prej komentuzve, dëmë pak prej tyre, se trenësës ga bëj, këshim dërgu në fotografi me që të tyre matë mire, që kanë okay. Shante dëna. Edhe te ki, për këtë pjesë, një shka me nga të regu. Për cilën pjesë në kështë? E fokusume, a? Për me që matë mire. A e din që është në ashtë pak keshë me bërë se krasimi, se ata që nuk kanë kofsh, do me thonë nuk mujnë absolut me kuptu këtë farë pjese, edhe thonë që farë, ku me di që farë ofendimi din me bërë. Po, okej. Okay, e pas këmë një telefon, nuk hajtë të spajdoj, me pritë, ma të regojnë prapë. Mirë më nxas. Mirë më nxas. Me kom po flose. Me hazinë. Me hazin, haze, a mu i shove. Po më duket, sa ko ke që? Lala, kam duket edhe mu. Ani, mirë, po përshpresom që kime pas një ditë mirë edhe një mëngjes mirë. Mas i veqë pas ke fillu. A i ke po ja shokua mirë, alo? Së shumë njerë. A i ke po ja shokua e mirë, me djela, po jo? Jo, nuk për në përgjaj. Ake po që është moti i mirë, për dhe ta Aurora. Moti. Po, moti. Po, moti, po më të kështë pasoke. Po më duke me që të tuar dhe qanjë. A e gjithë është është një në mirë, si për moti në jo. Që? A e gjithë është është një në mirë, si për motin. Po, allo, e moti e pak i likë, është një komat mirë. Iv! Dhe me te. Që të shruj ka pak. A e kje dhe shusnin e dhe qanit? Ta? O, a gje! Se nuk e të në ndimën, e? Po, allo e zi, o ka është të fajt. A i dërshoja pak volumen telefonit. Pyta a e ki edhe shuqerin nga qyteti, qytetë za e dhe qanit? Po, po, krejt. Krejt? Okej, sa prej ty në i ki shok ngësht zemrës? Po, allo e shok ngësht zemrës. I kam të ashtë spodit, ashtë se të i kam jashtë, të i kam këto, veç spodit të gjithë. Vëllaj, numëroj i mirë më s'jo me të hatre, se të një delë problem. Ja, në të përqes veç numëra. Qka për një zakon e është? Delë një mbledhën e, ku shkone, me qëfar aktivitet e mërë një? Vëllaj, zakon e është ku dollim. Ju të qanit kështu kërësër? Me bo budaloqe, se bu dhe me. Qka nën kupton me këto me bo budaloqe? Gjese, palidhje. Janë momentit mas mira me shëqin, do me thonë këto... Që të nuk harohen.
vërtet. Haxhi, prej shumë komentuesve, kemi pas në faqen tonë Facebook që nuk ka shoqni të vërtet, ka veç interes, nuk ka shok të vërtet. Qa po menon ti për këtë pjesë? Në të tanë kja, sa për fa, për duhet me ditë me zgjedhë shoqnina. Duhet? Me ditë me zgjedhë. Me zgjedhë. E, po, ajo është vërtet. Ti pas ke ditë me zgjedhë, kështë që të qenë kemë me fatë. Për të ashtë në ashtë asë të shkëm ditë me zgjedhë, veç në e për një e mirë jenë. Okej. Okej. Faleminderit, Haxhi, që na telefonove. Faleminderit. Ka një usi, shumë bukur. Faleminderit. Tung, tung. Hajia, ishte telefonu si i funde, se na do të me përpëndu këtë pjesën dhe telefonuat, a varu në ambete bërgjme na të regu shëshri me njëna. O, po, kja shto të e cej, kështu që ata që nuk kanë kofsh, nuk është që e kuptojnë fort këtë lidhë shmërin me qenë ose... Shëshrin me ta. Po, ose shëshrin me ta. Ninon, do më thonë këtë vikend e kom shiju me Ninon, se vishë... Të mush jetë, do nëse të shkua e mira ta veç është pej funit të borë dhe i nagjës. Po gjithkon është Tanja që të qeni është shoku ma i miri njeri jëtë. Po. A është e vërtet si pas e po? është e vërtet, adin se nuk është ki diçka përfitime prej ti, po të pakten të shlirëm prej seneve negative, knoqësh, të bënë më një rahat. Ta mojnë se... Se një shok një shoqe që ju delë vesh për qefë dhe si hajgjia që tha, bojmë budala kina. Momentet matë mira janë kur knoqë që shë janë vikende. E që shumë. Me Nino do më thonë, zi qa më i me zgatë lakë. Së mund është më në, no. Të folë për të kështë që. Faleminderit Aurorë. Faleminderit shumë Gjelin edhe Vjos. Faleminderit të gjithë shikuesve cilët telefonun edhe na dhanë mendimin e tyre. Gjithashtu edhe atat gjithë cilët kanë komentu në pyetjen që e kemi pas në Facebook. Ne ju presim ditëve tjera, prapë me pyetje tjera. E gjithashtu i presim edhe përgjigjet e juja. Faleminderit shumë, shihemi nesër prapë bashkë.